Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Sot është një audio e cila do të jetë e shkurtër, por që do të ketë kuptimin e fuqishëm për atë që do të kuptoj. Dhe jeta e ti do të ndryshoj në mënyrë magjike, në qoftë se vetëm e aplikon këtë mësim që sot do të dëgjoj. Do më thonë, njerëzit nuk e tërheqin atë që duan, thot James Allen në librin Ashtu si mendon njeriu. Kjo është përkthyer nga Ridvan Budnjaku dhe të cilin mund ta gjeni në internet. Por do më thonë, njeriu tërheq atë çfarë është. Atë që ne shohim jashtë nesh, është brenda zemrës sonë. Cila do qoftë paraqitja, prandaj nëse paraqitja nuk është ajo që ne duam, duhet të fokusohemi tek ajo kush ne jemi dhe pse paraqesim një diçka të tillë. Do me thënë kapriçot, fantazit dhe ambicjet e tyre pengohen në çdo hap, por mendimet dhe dëshirat e tyre më të thella ushqehen me ushqimin e vetë, qoftë ai i yndyr apo i pastër. Hynorja që i formëson kufit tanë është në veten tonë, është pikërisht vetja jonë. Vetëm vetvetja e prangos njeriu, mendimi dhe veprimi janë rrojat e fatit. Ata burgosin duke qenë të ullët, ato poshtu janë ëngjujt e lirisë. Ata na shirojnë duke qenë fisnik. Një njeri nuk e merë atë që e dëshiron, por atë për të cilën lutet, dhe atë që e meriton me të drejtë. Dëshirat dhe lutjet e tij plotësohen dhe marrin përgjigje vetëm kur harmonizohen me mendimet dhe veprimet. Cilat janë mendimet e juaja dhe cilat janë veprimet e juaja? Gjithnjë pritni që të dëgjoni një audio të re falas. Mos e harroni se atë që merrni falas ju nuk e vlerësoni. Sepse po ta kishit vlerësuar, ju deri më sot do të kishit manifestuar jetën që doni. Ju nuk vlerësoni mendjen tuaj, ju nuk vlerësoni shëndetin tuaj, ju nuk vlerësoni aftësit e pakufishme që ju i keni, ju nuk vlerësoni brendin e shpirtit tuaj, pastërtin e shpirtit tuaj. Ju nuk e vlerësoni ata, se si kur ta kishit vlerësuar, e keni marë falas, dhe nuk e vlerësoni. Ju do të kishit jetën që ju e dëshironi. Kam mësuar këtë mësim shumë herët në jetën time. Dhe numër një që më ka bërë dëshirat të më plotësohen ka qenë vetja mirënjohjes. Unë gjithmonë kanë qenë mirënjohës për mësuesit e mi. Ata që më mësuan rrugën time drejt suksesit, ata që më ndihmuan në momentet më të vështira të jetësime. Kam qenë mirënjohës gjithmonë ndaj tyre dhe gjithmonë ajo mirënjohje që ka ekzistuar në shpirtin tim më ka sjell atë të cilën unë e kam dëshiruar. Para 6 viteve, kur duhej që të blej, si ditë dëshira juaj, urdhër juaj, nuk mundja të t'i paguaj me Visa kartel dhe nuk i sillnin në Maqedoni. Unë bëra gjithçka sepse doja t'i paguaj ata. Nuk doja t'i marr falas. Sepse unë doja ta shpërbleja punën e atij, njeriu që ka krijuar një program të tillë për njerëzimin. Që të shoh dritën e diellit, të shoh dritën e zemrës së tij. Dhe në qovë se unë do të apaguaj me shpirt, përderisa parat janë energji, janë pjesë e shpirtit dhe zemrësime, unë doja që një pjesë të tyre të ndaj dhe të dërgoj tek ai person i cili ka krijuar ato audio me dashuri. Ka shumë që më dërgojnë audio dhe mendojnë si janë të menqur, duke menduar si i kanë gjetur falas në internet. Por më vjen keq në qovë se ju në arën pjellore mbjellni gur, asnjëherë nuk do të korni grur, sepse ju nuk mund të fitoni atë që nuk jeni.
gjithmon duhet ta kujtoni se duhet të mbjellni që të korni. Shpresoj se mësuat një mësim të madh sot dhe do ta çlironi zemrën tuaj.